E fundit, lufta në Ukrainë mbërrin me në fund lajmi mirë. Kan ardhur sinjale pozitive nga delegacioni Ukrainës dhe Ajrus lidhur me bisedimet që tani po zhvillohen virtualisht. Leonid Slutski, antari delegacionit rus për bisedimet Ukrainë-Rusi, pasë është për progresi rëndësishëm në bisedimet me delegacionin Ukrainas, raporton Agjencia Shtetërore Ruse e Lajmeve RIA. Nëse krahasojmë pozicionet e Rusisë dhe Ukrainës në negociata në fillim dhe tani, mund të shohim përparim të rëndësishëm, tha Slutski. Unë presë që progresi mund të rritet në një pozicion të unifikuar të dy delegacioneve dhe në një dokument për nënshkrim, tha ai. Delegatët nga të dyja palët e bisedimeve të paqes kanë tingëlluar pozitivisht për para negociatave që do të vazhdojnë ditëve të ardhshme. Negociatori Ukrainas dhe këshilltari presidencial Mikhailo Podolyak tha se bisedimet janë bërë me konstruktive. Ne nuk do të pranojmë në parim asnjë pozicion. Rusia tani e kupton këtë. Rusia tashmë ka filluar të flasë në mënyrë konstruktive. Mendoj se do të arrijmë disa rezultate brenda disa ditësh, tha ai në një video të publikuar në rrjetet sociale. Kjo vjen pasi presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelari gjerman Olaf Scholz folën në telefon me presidentin rus Vladimir Putin, për të cilin i than se nuk tregoi gatishmëri për t'i dhënë fund luftës. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja të rreth showbizit.